Situata e koronavirusit ka shtuar numrin e personave të papun dhe për rjedhoj, ka thelluar edhe mëtej varfërin të shtresat në nevoj. Kjo është reflektuar edhe të rënja e fuqis blerse dhe sidomos të shtimi listës së borgjeve në marketet e lagjeve. Shitësit e këtyre marketeve tregojnë se numri qytetarve të cilët marrin ushqime me list është rritur gjatë 2 muajve të fundit. Është shtuar më thënë drejtë se nuk ka pasur punë janë kanë qenë të mbyllura, ushqimore, bukë, me perime, oriz, makarona, këtë gjërat shtu. Elementare për një familje. Edhe kështu që listat vazhdojnë prapë mos zi se kanë qenë. Këto janë listat e vetëm një marketi gjatë 2 muajve të fundit. Një person në ditë mund të shpenzoj 10 deri në 15 mijë lekë të vjetra, ndërsa qytetarët që marrin ushqim duke hyrë në borx vetëm në këtë market, shkon deri në 8 në ditë. Po varet tani se nga 10 mijë lekë, 15 ditorja. Një person mund shpenzojë 10.000, 12.000, varet sa familjar ka në familje. Me shpresën e pakët se këto borxhe mund të shlyhen një ditë, tregëtarët falenderojnë emigrantët që ndihmojnë fqinjët apo ndonjë të pamundur për të paguar faturat e borxhet. Ka dhe emigrant për shembull që duan të ndihmojnë, edhe vinë, shpesh vinë që t'i paguajnë, po janë trall, domethënë. Ata tregojnë se qytetarët që blejnë ushqime me listë drejtohen kryesisht në pikat e pakicës, pasi supermarketet nuk e ofrojnë këtë mundësi.